shikues të nderuar të televizionit Alsheva, mirë se erdhni në emisionin e radhës, në emisionin Pandrat. Sonte jemi në familjen e dëshmuarit të kumbit Ramadan Morina këtu në fshatin Çipir, ku do të diskutojmë me më të dashurit e dëshmuarit të kumbit. Andaj, faleminderit që na pritet në konak. A kishë mundur pak për fillim me na tregu cila është gjeneza e familjes juaj? Faleminderit edhe ju që keni interesuar për me aktet të ne, sepse edhe pse vënë shumë pak kanarë me vizitu familjen e dëshmuarve, edhe pse mi kanë shoqata gjithë, vetëm shoqata i ka. Sot tu jemi në familjen e Ramadan Morinës, unë e vllai i dytë, mbas të madhe se kemi 4 vllazën, e 7 motra kemi qenë këtu. Gjithë vllau i madh ka vdekur si një vit, ndërsa Ramadani vra me nesër dikur në 1998. Kështu që edhe përpara kemi pas vlera, i dinë gjithë, s'kom nevojë fort edhe mjë dhasë, s'kom bara ku më lëvdu fort, po i dinë krejtë për vetë, se nga këto troje, i në vralë 22 antarë familjës Qupejës. Dhe me thonë, 19 plus të rejnë musafirë në Qupejë kanë qëtë, kanë qëllur në kohën e Azambetis, të cilët kanë arë të tërë, kanë morë bukë edhe kanë nërmu, edhe kanë nërmu me përsirë për shimlinë. Edhe, kështu që gjithmonë të pjetroj, këtu nga la me gjak. Plus, vlani babgjishët gjanarët ase kohë kanë një dronë një kur dashtë të kashti Mirusha, edhe dyja ka jetu edhe ka vdek. Vlani babgjishët ka qohë ka me. Atje ka vorën e kemi gjithë, është atje e në vishë e kemi gjithë. Kështu që të ne kretë pleshtë të tanë shkanë kohë kësë lagjën përgjësi, si ka thoni vogën, ka një e aseti ka pështu për i luftës e të në. Tani baba, ma shodi, ka pas një tani bas luftës, se ka kënë 9 vjetë, 10 vjetë të kënë në masakrat, edhe 4 dje me 7 motra i kemi në kështu, që vlaj e malë ka vdekshin i vjetë, dhe më dojnë i vrahë me si të korek në atë të letës në avec. Ore jëmë tani, edhe një vlaj vogër është në Gjermani, cilën e falendare edhe që nga ka ndimu për mirë të dhe këta hmi edhe kërejtë. Ju dëshmojnë e këni posë vlaj. Cilat janë kujtimet që dhëtë në arëfeni për shikusit tonë, për vlaun të uaj, si sepse dim që Ramadani ka qenë, edhe mësë më dhanës, edhe kontorë, cilat janë ato kujtime që në kishin da për shikusit tonë? Po të thomë, Ramadani ka qenë edhe kontorë, mirë po, për shka që të kushtë të bëthërë, pak ma mërës ka një shkollë. Une këmë vazhdu, vitën 3 fakultet e këpërim, ju këtë ju këmë rëgjistu një fjev, dhe ka kryu në mënyrën rekorde edhe shkollën e lartë pedagogjike, këto kimi biologjinë Gjakovë. Kështu që kemi përru 16 vite bashkë shkollë, edhe kujtimet, për thomë, lufta para luftës. Para luftës. Para luftës ka qenë njëri shumë i urtë, njëri cili ka dashtë punën, edhe punën fizike dhe shpija, edhe ato arsimore, ku ndërto është qurë, si mësu si maj mirë nga kështetarët pedagogisë që vishin nga Gjakovë. Dhe më nga gjarët kolektivit, gjarët arsimtarëve ka qenë shumë, shumë i zotë, shumë i mirë. Dhe të gjithë e dinë edhe rrëth e dinë se që farë njërë ka qenë. Kështu që kujtime për ta ka bëllë, tonëtori mirë, mësu si mirë, edhe të mërë fotë edhe ushtarë. E ku ambetë në ndë një bisedë? Si vla, ndë një nejë, ndë një punë, që e këni kry bashkë, që e kujtani ndë një herë. Para se me më kryshin në qëpër. Para se me më kryshin në qëpër. Aj, ore, kom qenë i kryshin në i shkëm, aj ka shku dhe për motra dhe i ka lutë ato që vla që më sena dhullin, ati që ore dhe me shku këtë dhe të të shpion dhe e mare. Kajtë motra i ka lutë për me ndiku të onë për mes me shkuar. Kujtim këm është që gjitha motrat e din, që që të rinë shkje botët, edhe kështu që u ljedhë ajo, shku edhe shkojnë ljumë të atje. Zunjë, këni posë kur natë, Ramadani, si e kujtëni ju, sepse këni jetuar në një familje në atë ku? Po, a ka kur natë i mirë, kur natë i sjelëshëm, a shku në ljumë, mi ka lënë në thmijën, 8 thmijë tima, i kum rritë vetë, që ashtu, lufta ka, qysh, si ka thonë, qysh komojt, burin shkojt. Para se me shkojt në luft, si më familjarë të, qëfar kujtojni për kunatën të uaj? Kujtoj se a ka në kunatë i sjellë, shumë i mirë, e tana. Ko a shkojt në luft, ka thonë, pa shkojt në luft, vitilion thëmijën e manet, ty edhe vlavit, e këna rritë,
Vogli në kalan 9 muaj, këta në kalan 7 vjetë, qikën 8 vjetë. Jo, këta ba vjetë. 8 këj. Ma shumë, ma shumë. Ja, ja. Po njana këj ka dirë, si e zinë ka pasë. A, njana, po. A në kalanë që të janë 9 vjetë, po. 9. A me, pas me të vëtë për indi, babë ju, diqka. Fanë diri të po e si një orë me në vizitonë. Unë jam gjalli maj madhe, jem 8 smi, 4 vëtra, 4 vlozën. Diqka që të kam vidhë në mendë. Të arrivio... E edhe pse ka kalu tani shumë kuhe gjatë, po diqka që e kujtëni si brenda. Në të arrivio... Cili ka qenë motivi, sepse dhe lidhja miqësori juja ka qenë lidhe me figurat të ndryshme, këtu me rrethin tonë edhe me magjarë. Cila ka qenë motivi i kyqës së Ramadanit në luftën e ushtrisë lehtare të Kosovës? Motivi, thash, motivi shumë është i qartë, sepse askush ma tepër se na se ka pësu nga shkallë. Do me thonë, zdo bisitet e dini, zdo natë që është përdojë, është përsëritë, në gjallë që ka ndonë, masakra që ka ndonë, qëpjeve. Në më kreti kanë prej me thika edhe kanë dasht një kallë, përsa kallë kanë shumë dhe kanë prej rabë dhe fminë, ziza kukërë të vjeqë. Në më thonë, kretë familjen, posë pa bjushi ka pështu prej se masakra tani edhe një në rritë, ta kreshtë, baba ta në rritë apë me sidrë. Në më thonë, ka këthy masa ndaj, ku i më bërë pak ka 7-8 vjetë, ka këthy me një lopë, me një përmë zetë, e kanë bërë shpi, ju kanë bërë kërka shpi, e dhe kështu që kanë njështë bërë zhvillu, dhe me thonë, prej atëherë, thash e kemë atë umër e banorë, sa e kanë 4 shpi, thash 20 këtë shpi që atë umër e banorë e kemë. Dhe me thonë, prapë tjetë, një o dy, si pleshtë. Vetëm e hisja jonë, pak pa të e bërështu, me djemë o fjallë, dhe thash vetëm të 24 djemë e kemë tonë. A me ndani që edhe kjo historia e familjes juaj, edhe historia rrethit këtu, ka ndiku po edhe arsimimi i Ramadanit, të dyjat ka ndiku që ajtë të rështohet. Bili ajtë qëfar më dhejtë ka pas, atë ditë kërë ka shku në ljoftë, po shime ka pas, shkova dhe se u ka dhëra vesi, isha të korë bronë me... Kur ka morë vendim që të henë në ushtrisë një dorët kësorës, e të regove një rast, që ka biseduar edhe me mutra që aj duhet e jetë e ju. Po është marrë vendimi. Kur është marrë vendimi që Ramadani është jesë që qësë? Po këtë politike e banë për më registro. Unë registrova, thashtë të reshpije ma pëndorë, thashtë tani ajdu ka dashtë që ajtë të shkruhët edhe në vodhe të reshtë të shku edhe në graves pa pas, pushime ka pas, njënja të një ditë, një për thashkova, këtheve për thashtë 119 i kemë këtu, ishin arë që kanë arë misi i arrata që këtu, edhe tani shkaj gjatë rrëmë edhe të parë. Zërë, kur këni marë veshjë në familje këtu që Ramadani është ushtari, ushtrisë lirëndarë të Kosovës? Kur këna marë veshjë, po që ja shku në ushtarë, ka të zëjë si pashkoj ushtarë, o veshjë, nëse të foli edhe këj avdyli, ta si ti më veshjë, jo po në ko më veshjë, edhe i bleti të isha, o që kësë, krejtë, unë jesë me shku në luftë. Erdë prapë, se të të kjo erdë pi Rahavecit këto, s'ka pas me shku, a shku në arë, ku a shku të shkolla, kjo me këqyrë, a shku në shtarë, të ne këna marrë veshë si Anisa në Rahavec në luftë, ku a banë shtatë veç. A ju kujtuar të prindi si u shtarë, apo? Po. Po, qëpa kujtani? Si e kujtani tash 20 e sa vite pas, prindin si ushtarë, diqka e ju kam bitër në mendje? Po i... Na më ngënë edhe qitë rostin që është ta... Qa ditë si ashkua, veç... Veç e arë ka pi uj këto... Këto... A bërë ti mes, ka e djelim... Arë ka pi uj këto... edhe me latë mien, në anën e vetë, edhe onisë. Pa pjo lanë ju uvë. Të hysh një shtri, një farforme i edhe i përgatitë që mund të ndohë gjitha gjerë. Edhe se cili dëshmurë që karo, karo një artoha një rizë për mos me vdikë korë, për me jetu më gjatë se ne, sepse ata do t'i dojnë më gjatë se ne, ne jemi të përkashëm.
A kur e keni marrë lajmen, kush u ka prur lajmen që Ramadani ka hynë në altarin e Lejis? Lajmen, para se me shku të lajmen, për shembull, çata që ja shku për shëndet me këta, unë kam ndarë thash aty. Se e ka marrë të bushëm, e kam që unë i thesë të komarë, kështë përpjet, ta shkova se o kalarave që këtë, bërë se kemë një zëmë, e ki për shëndenizë, ta shkova se o kalarave që edhe ka shku shtabë, aty vëllë të arahin, bëgjë se ka sa aty komandaturë, e ku, ta që ti s'ki me shku për unë, dhe me shku, edhe ka shku drejtë. Në atër me këta përrejt, mu më pare që si granotë. Më të ke që pa ushtar shpia për granotë, zë vëllë, atër e ditës ja bodi shpatë, në gjarë shtore e më shku në shtabë. Edhe, thash, baba, dikush, kush e ka pas në hokë, thash, piqi të ujtë, a metraves. A jo, u bata qëfar, e qëfar, për e boka dhe të orë, se ka stafë dhe beshirë e sati, si më kanë pa mu aty, i në këty për mes, mes u këthele se ka ka kërgjë, thash. Dije që kështë është luftë, a këthe isha së këthe aty nuk fatë një njëri. Edhe që aty të në herë, ta pa thonë, ja kështu jem e qukë, tha me marë. Në fajmi në eksionë, thashtë s'ka në bojës ato, heqë edhe s'pra në unë, në unë, asë për kushiq. Edhe të në përgore asë, e pra unë, shumë të ndohë. Së me paqarizi, i pare që e kanë zërë, që e kanë bëgjë më shkuë. Të tjertë, aty kime qenë, thanë, edhe s'kimi vëzu, tha jo, s'kimi vëzu, tha me shkuë, thashtë faktë, edhe si s'ha shku. Dhe më shkurt, smarja bo, kërësori që e ka të rritë me të shokë, me dalim kastratin e me të tjertë, të njëtë me e ka të rritë tjertë, e ka qëtej nga Irak edhe më nësë ka pasit. Ti të kësh familje të dëshmurëve, është në përgjëtësi, është në ndërë, po është edhe krenari, sepse të në edhe më të shtrajtën për vendin. Cëllën është të janë ndjenja krenaris, ndjenja përgjëtësis, ndjenja e dhimbjes për vlaun, sepse është edhe dhimbje dhe është mëngjes, pas rëndjes në ato rëndjes. Po thonë munges e modhe, mas pari për pjetëve, tani për vlasniteve, tani për rrethe, në për gjithë, po për ndjenja krenarisa e vetë fakti të regonë se nuk ka shku me dyshe njeri, nuk ka shku për më mbura ti, po ka shku me luftu për adhenë, sepse gjithë këmi pas për para dyre varezët e masakrës qupeves, që të he këmi përsejt, pleshtet unë i kanë përsejt, i kanë përsejt. Në minja herë, në kohë të dimi që dhe mas, në kujtonë ato ka e thushi, atë gjaja shumë më njësat, që farë mas fakre të nërshme ka qenë, që kur kjo e sotit. Këndret, ju këne qenë shumë i vogël, pa dëshëm që se keni njohë për indin e juaj, por me pasë duke të dëgjuar të tjere, jeni rritur me munges të prindit, por me krenarin e prindit, që i takoni jeni djali dëshmurit, i takoni dëshmurit, familje të dëshmurit. A keni rritur me njoft babin, në munges të babit, për mes të tjerve? A ju kam betur diçka që jeni kërështar të dini për prindin, apo e keni njoft tërë atë potencialin e ti intelektual, luftarak, edhe si njëri i vlerave komptare? Më kanë të reguar një gjallarët, lezërët, motrat, që ka qenë një luftetari mirë, një prendi mirë, mesës i mirë. Së ndihë një krenar, jo, me prindin që e keni posë ndër njerëzit, më të shajtë, sepse falë tyre e egzulgjëri. Ndihëm shumë krenar. A ju ka manuar gjatë jetës prindi ju? Po, shumë. Agar, po ashtu ju edhe pse e keni qenë moshë të rritë, sa keni ndi mungesën e prindit edhe krenarin e ti sepse ju ka rao ndoshtë adha një barë pak më madhë, si rrahu më madhë, si djali më madhë. Po shumë, në më mungu, në mungën, po jetë alë kopshtës. Këtu e kime edhe Ramadanin e vogël, jam e në të shmurit, jam e në gjyshit, qka keni në gjuar për gjyshin? Ako ështëtor, në rrugë, e ka emrën e gjyshës, ka dekë në luftë. Abdel, jemi 22 vite, 21 vite pas luftës, 22 vite nga rënja dëshmorit. So e një knaqë ju si familje dëshmorit,
me zhvillimin, me respektimin e dëshmorëve, me zhvillimin e vendit, në përditshmërinë, sepse folë t'yre e zotërinë. Na për dim gjithë, po zërë me thonë atë vërtetë, zërë se jemi të pjamë se bërë në kohë, po i ojnë përgjësi të zonë to që pi të dëshdojnë pas luft të me kohë i po familje, sepse 75% familje dëshmorët balëshevës po ati ka qëllu, ka qëllë familje të forta edhe kanë bjetu një një shumë më letë. Përsa 25% në kemi pas pak rastë më ekstreme, se ne kemi vizitu me sinonin, nuk ka fëmi dëshmorët se një ojnë komunë balëshevës. Kemi me ta në këto rëthona, sepse pak kanë finë hëtu njerës mas pasunis, sepse është da është qëto 25% që me një me qyrë pak vëtë për me qyrë të punësimi i aty që ka nevojë më shumë, po ka ndodhë aty këtu se jo kretë, pak për vizë kanë mujtë 25% me zbushë, si do mas komuna me lësheves edhe të tjertë. Mirë, po në përgjësi, është një mirë që sot të këzojnë këtë liri, pa marë parësisht vujtjeve, sepse unë pas luft e ku pas pa luft, se luft. Me këtë 8.000 vladë, 7.000, 15.000. 12 për njëherë mas luft në shkollë e ku pas. Ta në plus të radhe nështu, dhe me thoni këtë pas për shatarë një, me thoni më këtë mërtu më luft parë me për një dit, edhe e ku pas luft e më të më dhe pas luft e. Dhe të në është dash me mbjetu, falë vladë që ku pas e mënina, ka një mu, edhe i ku më vritë në tonë pas, një petë. Rë, jetë një jashtë, po. Ne jetë një në mërgem. Sa jo mon djenja e lidhur pra dhe për vendin ku i jeni familje, i jeni djallë, me shenjë të temi dëshmurit, sa jeni të lidhur emocionalisht me vendin këtu me dhe jo? Shumë. A jeni i knoqër me zhvillimet, me shtetin, me Kosovën, me lirinë e Kosovës, apo shkon rrugës të dëshmurve të cilën kanë posë ndër të kahmaqë? Po, mirë, sështë kja që mirë rrëjtë, jam i knoqë, mirë është. Faleqëm. Lavdi dëshmurve të kumit, Ramadan Morina, lavdi gjithë dëshmurve, faleqëm, që gjetët ku të jeni pjesë e misionit tonë. Faleqëm dhe për juve, respekt për gjithë dhe sapë në juve, dhe respekt për ata që e din respektin dhe dëshmurve, përgjësi. Shko së ndëruar, munduam të shpallusim kujtime për dëshmorin e kumbit Ramadan Morina, ku më të avëmë të ty e ti rëfyën emocione, rëfyën kujtime. Lavdi dëshmorit e kumbit Ramadan Morina, lavdi gjithë dëshmorit. Mirë mbeqin e misionin e radhës.